Nderuar pranishëm, dashur të ftuar, antar të grupeve parlamentare të opozitës, drejtues partive politike të opozitës, dashur të ftuar të medias, të organizatave që merren me çështjet zgjedhore në Shqipëri, nderuar kryebashkiak, kryetar të këshillave bashkiak, të grupeve këshilltarëve të opozitës në pushtetin vendor. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme nuk janë vetëm themeli i demokracisë, por dhe themeli i shtetit të drejtës, i mirë qeverisjes dhe një vendi pa krim. Sot jemi para jush për të prezantuar platformën e opozitës për zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Çdo shqiptar e di, raportet vendase dhe ndërkombëtare evidentojnë qartë se vota në Shqipëri diktohet nga krimi, nga parat e pista që vijnë nga aktivitete kriminale, si trafiku i drogës apo korrupsioni qeveritar, dhe nga presioni shtetëror. Problematika zgjedhore është evidentuar qartë në raportin e fundit të OSB Odirit, kandidat me rekorde kriminale, kandidat me mbështetje kriminale, përdorimi i parave të krimit në shitblerje votash, përfshirja e policëve të inkriminuar në kërcënim, presion dhe blerje votash, presion dhe kërcënim ndaj votuesve nga persona me rekorde kriminale, grupe banditësh që diktojnë votën pranë dhe brenda qendrave të votimit, kërcënimi administratës, përdorimi i fondeve publike dhe i favoreve tjera të pushtetit e tjerë. Sot, të gjithë shqiptarët bien dakord se kemi nevojë urgjente për një reformë thelbësore për të çliruar zgjedhjet nga krimi, nga shitblerja e votës dhe nga kapja shtetërore, dhe jo thjesht për amendime fasad. Gjëja më e rëndësishme në këtë konglomerat që përfaqëson lëmshin që qeverisë sot vendin, ndërthurjen e interesave politike, kriminale, oligarkike në bashkëqeverisjen me krimin, pra gjëja më e rëndësishme është ndarja e politikës nga krimi, pa cilën nuk ka asnjë shans për zgjedhje të lira dhe të ndershme, çfarëdo ndryshimesh të miratohen në legjislacionin përkatës. Sepse politikanët e lidhur me krimin do ta përdorin gjithmonë krimin për të patur dhe për të mbajtur pushtet, dhe më pas krimi do t'i përdorë ata, do ta përdorë pushtetin e tyre për të ruajtur, mbrojtur dhe zgjeruar aktivitetin kriminal. Ngjarjet kriminale të ditëve dhe javëve të fundit dhe ngjarjet kriminale në tërësi kanë patur pothuajse pas një përjashtim një të përbashkët. Kudo ku ka krime të rënda, ka lidhje të autorëve me zgjedhjet. Bajrat e Shkodrës, kriminal të rrezikshëm ndërkombëtar, u kthyen punëtor elektoral për Partinë Socialiste. Përgjimet e tyre tregojnë se ata flasin më shumë me politikan se sa me kriminal. Nga Ditmir Bushati e drejtues të tjerë të lartë të kupolës në Tiranë, tek politikanët socialistë në Shkodër. E njëta gjë në Elbasan, ku pushteti i krimit nga çelajt të sanxhaktarët me shok dhe taulant ballës dhe qazim Sedinit janë një dhe të pandar, dhe ku bandat janë kthyer në faktorin më të rëndësishëm zgjedhor. Sajmir Tahiri u lidh me krimin që në opozit dhe u kthye në nyjen kyçe të lidhjes së botës së krimit me kupolën rilindase. Më shumë vota Edi Ramës ju sodën kriminele Tahirit me kërcenimin e dhunës se sa fushata elektorale. Në Durrës, bandat e Lul Berishës, Planen Dervishit, me shok, qeverisin bashkin dhe kontrollojnë të gjithë aktivitetin e institucionave që përfaqësojnë qeverisjen vendore. Në Vlorë kaluam nga banda Habilave që kontrollon të gjysmën e Vlorës, tek banda e Xhafës që kontrollon të 100% të Vlorës, të tokës dhe detit.
në Dibër, Ymer Lala, në Korç, Ragami. Në Tiran, ndonë se në arrest e disa për tyre në Burg, nga Emiliano Shullazit e Dritan Dajti, me shok, vazhdojnë të diktojnë vendimet politike. Dhe priten dhe presin nga qelitë e Burgut, në audiencë politikan, madje dhe kolegët e tyre të rrjeteve kriminale ndërkombëtare. Ky është fakt. Prokuroria mban peng një sër hetimesh, ku vërtetohet se krimi ka qenë dhe mbetet një nga shtyllat zgjedhore të Partisë Socialiste. Në polici dhe në prokurori ka regjistrime telefonatash dhe mesazhesh telefonike mes Vangjush Dakos dhe grupeve kriminale, mes Ulsi Manjës dhe grupeve kriminale, mes Damian Gjiknurit dhe grupeve kriminale, mes Taulant Ballës dhe grupeve kriminale, dhe mes Edi Ramës dhe kriminelve më famkeq të vendit. Të gjithë të regjistruar në pazar e votash me kriminel, duke ju premtuar atyre mbrojtje për aktivitetet kriminale. Kjo martesë e krimit me politikën u demonstrua me zëtë lartë në rastin e përdhunuesit sadist Recep Rahja, i cili në mënyrë të sinqertë nuk e kërcënoi opozitën me hakmarrje me dhunë, por me hakmarrje elektorale. Kriminali Rahja, njësoj si gjithë tjerët që përmenda e shumë të tjerë, ndija realisht kundështarët tanë zgjedhorë, sepse në fush kruj, në kruj, ashtu si në bar vendin, ne nuk konkurojmë me socialistët, por me kriminelët që mbështesin kupolën e korruptuar dhe të inkriminuar të Edi Ramës. Pushteti i marë përmes krimit, vihet në shërbim të krimit dhe mbahet vetëm përmes krimit. Origjina gjithë situatës krimit në Shqipëri e inkriminimit politikës, kapjes shtetit dhe korrupsionit të jashtëzakonshëm është krimi elektoral. Prandaj jemi sot këtu për të publikuar para jush dhe para qytetarëve shqiptar platformën e opozitës, e cila konsiston në 4 pika kryesore: dekriminalizimin e procesit zgjedhor, ku përfshihet edhe vettingu i politikanëve, edhe pastrimi i policisë shtetit nga lidhjet me krimin. E kuptoni se kush administronte procesin zgjedhor. Krerët e policisë pal me krimin, trafikun dhe mbjelljen e drogës, njerëz me zero besueshmëri publike, dhe Rama, i cili një vit më parë i bëri thirrje policisë të mblidhte vota për rilindjen. 2. Sistemi masave kundër shitblerjes votës, e cila është evidentuar si problemi kryesor në raportin e OSBE Odirit për vitin 2017. Shitblerja votës jo vetëm do të konsiderohet korrupsion zgjedhor, që trajtohet nga SPAKU, Prokuroria Pasazhme Antikorrupsion dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, por kërkon një sër masash të tjera, të cilat duhet nisin qenë gjenezën e procesit të blerjes votës, i cili ndodh tashmë jo javën e fundit, jo muajin e fundit, po 6 deri në 12 muaj para zgjedhjeve. Prandaj është i rëndësishëm financimi i partive politike dhe fushatës elektorale, pika e tretë e platformës tonë, e cila parashikon reduktim të shpenzimeve të fushatës elektorale, financim shtetëror 100% procesit zgjedhor dhe të fushatës partive, kriminalizim të financimeve private, kompanit që financojnë parti politike dhe kandidat të përjashtohen nga përfitimi tenderave dhe koncesioneve për një kohë të përcaktuar, masi do të parandaloj korrupsionin dhe trajtimi preferencial të kompanive fituse të partisë fituse të zgjedhjeve në tendera dhe koncesione. Dhe skatërti përdorimit teknologjisë në votim, identifikimi biometrik, votimi dhe numërimi elektronik. Të gjitha këto janë të rëndësishme për të trajtuar vdekjen e procesit zgjedhor, shkatrimin e procesit zgjedhor dhe kthimin e tij nga një fest demokracisë në një gosti dhe orgji të krimit të lidhur me politikën. Vetëm pasi të zgjidhen këto, mund të hapet diskutimi për sistemin. Mendimet e mia dihen publikisht
Po kështu dihet janë mendimet e mia dhe duhet të nështrohet një konsultim me radhë parë brenda partisë time, aleancës opozitare dhe natyrisht të gjithë faktorëve qytetar, organizatave, medias, botës akademike. Qëndrimi im personal është që për çfarëdo sistemi të shkojmë, majoritar, proporcional, proporcional kombëtar, duhet një studim dhe një diskutim i hapur dhe i thelluar për të arritur në mënyrë më të mirë përfaqësimin e vullnetit qytetarëve. Reduktim të numrit deputetëve në 100, pse jo? Është përfaqësues, redukton shpenzimet panevojshme që mund të kthejnë investime në shkolla, në spitalin, rrugë e tjerë. Parlamenti me dy dhoma për një kontroll dhe balancim më të mirë të pushteteve. Të gjitha propozimet hapura për diskutim, por jo sot. Sot vëmendja të gjithne duhet të jetë tek çlirimi i zgjedhjeve, nga krimi, pra dekriminalizimi i zgjedhjeve, nga shitblerja e votës dhe nga kapja shtetërore. Do të kemi tre prezantime që do të nisin me zotin Luan Rama, do të vazhdojnë me zotin Ivi Kaso dhe do të përmbyllen me zotin Bylyk Bashi për t'i hapur rrugë pastaj diskutimit. Ju faleminderit.